Bismillahirrahmanirrahim, e fillojmë me emrin e Allahut të Madhërishëm, e përshëndesim e i çojmë shumë të fala Muhamedit alayhis salam, familjes tij, shokëve të tij, gjithë muslimanëve, gjithë profetëve, madje gjithë njerëzve të mirë që ekzistojnë në këtë botë, lutemi të gjithë të udhëzohen në rrugën e vërtetë. Tre gabime që rrëzuan qytetërimin islam, ose ishin ndër shkaqet që u rrënua qytetërimi islam dhe pse po përsëriten sot. Të njëjtat sëmundje që rrëzuan ose çuan në rrëzimin e qytetërimit islam dje, po e damtojnë mendimin islam edhe sot. Nuk është qëllimi im ta vajtoj historinë, si me thonë të vajtoj të kaluarën, por qëllimi im është që t'i marrim mësimet dhe mos të gabojmë aty ku gabuam. Vëllezër dhe motra, siç e dini, qytetërimi islam kishte tri veçori kryesore që e bëjnë atë një nga qytetërimet më të mëdha në historinë e njerëzimit. Ishte qytetërim shumë i shpejtë në shtrirjen gjeografike, kishte ndikim shumë të thellë shpirtëror tek njerëzit dhe mbështetej drejtpërdrejt në burimet fetare, pra në burimet islame në këtë rast. Megjithatë, pavarësisht këtyre përparësive të mëdha të këtij qytetërimi, Ky qytetërim nuk arriti ta ruajë për një kohë të gjatë nivelin e lartë të prodhimit cilësor. Mendimtari marokien Doctor El Mukri Ebu Zejd, kur analizon rënien e këtij qytetërimi, arsyen ose shkakun e kthen te mendja myslimane. Sipas tij, në një moment historik kjo mendje pushoi së qenit mendje prodhuese dhe krijuese, dhe u shndërrua në mendje mbrojtëse, e mbyllur dhe e frikësuar nga çdo gjë, veçanërisht duke iu friguar kohës. Shumë studiues seriozë e kufizojnë fazën më të ndritshme të qytetërimit islam në pesë shekujt e parë dhe shpesh e quajnë shekujt e ndriçimit. Pas tyre fillon rënia graduale, pa ndonjë tronditje të menjëhershme, derisa arrin kulmin në shekullin dikun rreth shekullit 13 hixhri, që i bie dikun rreth shekullit 18 ose 19 në kalendarin gregorian. Kjo vërteton idenë e El Mukri Ebu Zejdit se qytetërimet bien shumë përpara, shumë më herët sesa kur vjen momenti të bijnë politikisht. Pikërisht kur deformohet mënyra e të menduarit. Le t'i shohim bashkë këto tri probleme që ndodhën në të kaluarën dhe le t'i analizojmë a, a vazhdojnë të jenë probleme në shoqënitë tona muslimane sot. Kjo do të ishte arsyeja kryesore që më shtyu të diskutoj me juve këtë temë. Simbas këtij mendimtari, mbyllja sektare dhe fanatizmi juridik medhhebor është arsyeja e parë e cila e damtoi seriozisht qytetërimin islam. Mezhebi, që fillimisht ishte një mjet metodologjik, ishte një, si me thënë, mekanizëm përmes cilit kuptohej teksti fetar, ky mekanizëm u shndërrua gradualisht në identitet përjashtues. Pra, ky bëhet feja tani. Jo feja ajo që e njohim. Medhhebi bëhet fe. Mendimet e tjera filluan të refuzohen dhe dallimi mes mezhebeve u kthye në armiqësi. Këtë gjendje më së miri e përshkruan udhëtari i famshëm Ibni Batuta, i cili tregon se kur ka shku në Qabe në kohën e tij, ka gjetë katër grupe besimtarëve që faleshin secili në një kënd të ndryshëm të Qabes, secili simas medhhebit vet. Ky realitet nuk tregon pasuri të mendimit, por fragmentim të mendjes islame. Kjo mbyllje prodhoi fetva absurde, qëndrime fetare absurde, deri në përjashtimin e martesave mes muslimanëve vetëm për shkak të përkatësisë juridike. Hanefia s'bën m'u martu me Shafin. Malikia nuk bën me hi në varreza të Hambelive e ngjajshëm. Domethënë, përkatësia ndaj islamit u copëzua. Nuk ke mo një lojalitet të plotë ndaj islamit, po mo kena përkatësi ndaj copëzave të caktuara. Dhe kë, kjo tërësi islame U zavendësua me etiketime, Maliki, Shafi, Hambeli, Sufi, Selefi e ngjajshëm. Madje, edhe pas vdekjes vazhdonte përçarja, duke ndarë varrezat simbas medhhebit. Prandaj, vetëdija e umetit u shua dhe u zavendësua me vetëdijet e sektit, të medhhebit dhe kulmi i të keqes ishte rikthimi i frymës fisnore, kur njeriu ka ma tepër përkatësi ndaj fisit sesa ndaj umetit. Kjo arsye e prodhon automatikisht arsyen tjetër të rënies, që është ngërçi intelektual, dhe mbyllja e mendjes. Një arsye tjetër thelbësore për rënien e qytetërimit islam është ngërçi intelektual, që vazhdojmë ta kemi edhe sot. Djegia e librave dhe përndjekja e dijetarëve, si veprat e Gazalit, Imam Gazalit në Marok, apo librat e Ibni Xheuziut në Bagdad, ishin shenja të qarta të një krize të thellë. Kur një shoqëri fillon të djegë librat e veta, ajo në fakt po lufton mendimin kritik. E mua më kujtohet që mas lufte kemi pas fetarë që kanë porosit dhe kanë vepru se duhet t'i djegim librat e Kardavit. Në këtë periudhë, pra në periudhën e hershme po flasim prapë, kur digjeshin librat e dijetarëve, Ndodhi edhe një, si me thënë, edhe një fatkeqësi që u ngatërruan shkencat e sakta me besimet e kota. Kimia u përzi me alkiminë. Astronomia u ngatërrua me astrologjinë. Dhe mendja e humbi aftësinë për t'i dalluar, domethënë, dijet në vend të bestytnive. Madje ma keq se kjo, Logjika u bë shkak i përçarjeve. Disa e refuzuan plotësisht nga frika se cenon fenë, e të tjerët e pranuan pa asnjë kriter. Simbas El Mukri Ebu Zejdit, kjo ishte humbje e kriterit metodologjik, pa të cilën asnjë qytetërim nuk mund të vazhdojë të prodhojë. Arsyeja e tretë. Arsyeja e tretë e rënies ishte despotizmi në gjitha nivelet, qoftë politik, kulturor, shoqëror e të tjerë. Ky despotizëm prodhoi dhunë, frikë dhe margjinalizim, veçanërisht ndaj gruas. Në emën të nderit dhe turpit, gruaja u izolua dhe kur e krahasojmë jetën e gruas myslimane në shekujt e parë me shekujt e mavonshëm, është një dallim i madh, është një dallim mes jetës dhe varrit. Një varr ku u mbyll më vonë në emën të nderit dhe turpit të tepruar. Kjo vërtet ishte diçka tronditëse. Derisa mbulimi i fytyrës ishte një zgjedhje e lirë mes zgjedhjeve të tjera në shekujt e parë, ma vonë u shndërrua në formë të vetme të pranueshme, ndërsa çdo gjë tjetër u cilësua imoralitet, degjenerim, madje kërcënim për jetën e burrit. Dhuna u bë metodë edukimi, shkopji u kthye në mjet pedagogjik dhe kjo u përhap në gjithë sistemin e qeverisjes dhe shoqërisë. E tash, ma e keqja e gjitha këtyre, që mendoj se po vazhdon tutje, është derisa po thellohej rënia, vetëdija për rënien mungonte. Muslimanët ndiheshin moralisht superiorë dhe krahasoheshin me të tjerët vetëm në çështjet e besimit, jo në çështjet e dijes, jo në çështjet e punës, jo në çështjet e organizimit. Në çdo fazë ata mbeten të kënaqur me veten, e shihnin veten më të mirë se të tjerët dhe zhvilluan një farë lloj ndjenje të epërsisë së rreme, një farë lloj iluzioni. Ne jemi më të mirë, ata janë, ne jemi besimtarë, ata janë jobesimtarë. Ne jemi muslimanë, ata janë paganë. Ata hajnë mish derri, ne nuk hajmë. Ata janë të ndotur, ne jemi të pastër. Ata kanë shthurje morale, morale dhe liri seksuale, ndërsa ne kemi drejtësi, dlirësi dhe një rreptësi, domethënë, strikte në çështjet e nderit. Edhe në kulmin e fuqisë së Perandorisë Osmane ishte pothuajse i njëjti problem. Rënia kishte filluar, por nuk kuptohej, pa u kuptuar. Siç e shpjegon Doktor Muhamed Mahmud Safat, potenciali qytetërues ndërtohet me shekuj, por kur humb, rënia vjen gradualisht. Ndërkohë që Evropa përkthente dhe zhvillonte dijet islame, bota islame filloi të refuzonte observatorët, shtypshkronjën, risitë teknike, duke i quajtur bidate dhe herezi ose dalje prej feje. E gjithë kjo ishte rezultat i një procesi të gjatë, mbyllje e mendjes, mbyllje e ixhtihadit, mbyllje sektare, mbyllje mezhebore, mbyllje, mbyllje xhematore, fanatizëm, dhunë, frikë, frikë nga koha, frikë nga bidatet, frikë nga çdo gjë që, domethënë, mund të na të na vijë nga të tjerët. Kjo krejt në fund e prodhon imitimin e verbër. Në fund, nëse këto shkaqe nuk kuptohen sot, nuk diskutohen sot, nuk i hapim gjoksat dhe mendjet me i pa, historia rrezikon të përsëritet. Sepse, e njëjta sëmundje që rrëzoi qytetërimin islam dje, po e dëmton mendimin islam edhe sot. E di që dikush mund të më shpallë të dalur nga feja, e di që dikush ka me vazhdu mos me i pa këto probleme, edhe ka me i dhonë vetit anestezion duke, duke e pa veten si superior ndaj krejt botës, por unë besoj gjithashtu që dikush ka me i pa këto defekte, edhe ka me marrë masa, edhe ka m'u kthjell, edhe ka me trajtu ndryshe fetarinë, besimin dhe gjitha angazhimet e tij në jetën e tij. Faleminderit shumë, selam alejkum.